Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të bëj për muslimanve ndihma dhe përgatiti një ushtri prej 30.000 njerëzve. Do më thonë, edhe muslimant kanë qenë, do më thonë, një numër i konsiderueshëm. Por normal, përgatitja e tyre ka qenë në krahasim me përgatitjen e jo besimtarve, përgatitja e muslimanve ka qenë më e ulët. Pra, në këtë luftë, si që dhe përmendëm, nuk morën pjesë munafikët, nga se Abdullah bin Ubej bin Seluli i kishë nxjerrë disa ditë para se me unis Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i kishë nxjerrë shokët e vetë, aleatët e vetë, jashta qytetit, para me do çfarë taktike ka bëjë. Jashta qytetit i ka nxjerrë, edhe kështu që kur pejgamberi alaihi salam është nisë për në luftë, ato vetëm i kanë shiqu, kështu. Edhe su ka ardhë turp as pak, dhe janë gëzu se ja, ne nuk morëm pjesë. Por ndërata të cilët nuk kanë marë pjesë, nuk kanë qenë vetëm munafikët, por kanë qenë edhe disa besimtarë. Për të cilët, Allahu Xhaleshanuhu dha urdhër që të bojkotohen pastaj ata persona. Muslimant, munafiku, munafik, leja. Ama musliman, mu'min, besimtar dhe mos marrësh pjesë, ishte do më thonë, nevoja ishte shumë e madhe. Ndër ata të cilët ishin besimtar dhe nuk akuzohen për diçka, po, kanë gabu, ishin që nuk morën pjesë, thotë, Ka'ab bin Maliku, e dini rastin e këti, edhe do të tregojmë, inshallah. Merara ibn, apo bin Ar-Rabia, Hilal bin Umeja, edhe Ebu Khaythama. Ki Ebu Khaythama, pasi që nuk mori pjesë, në fillim, u bo pishmon. Dhe pastaj, shkoj pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe u taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por me këtë ka një rast apo një ngjarje që ka ndodhur me Ebu Khaythama. Ebu Khaythama tregon vet disa ditë pasi që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kishte nisë me ushtrinë e tij, unë thotë shkova të themi në vend pushimet apo në vendet verore që janë në bafshet e mija, ma mirë të themi, shkova thot atje edhe vape madhe trisht në qytet e pa mundur ka qenë vape madhe, pa tjetër duhet, sigur të ne, për shembull njerëzit, verës që ka bëjnë, shkojnë në kodrën e djelit. A dhe ki, ka pas dhe më thanë vend special, a dhe ka shku. Kur shkova atje, thot unë, qka me pa, bukurie madhe, fladi i madh, freskie madhe, dy gratë e mija i kishin përgatit shatorat dhe e kishin rrugullu vendin aq flat e kishin bo me ato gjethet, me gjelbrimet, me krejt dhe më thonë. Dhe kur hina ato u afrova, ende pa mohin brenda, mu kujtu, thash. Ebu Khaythama
tash don të hije në flat, në freski, me gratë e veta këto, dhe të përjeton knatësit kësaj bote, freski, të ushqehet, të pi ujë të freskët, ndërsa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është nisur me gjithë ato vështërsi, në vap të madhe, e pa mundur është që e buha i themja ta bëjë një gjëtë të tilë. I ka thonë vetës e vetë. A më pasi që është vënu, ditë tre ditë për shemë. Edhe qka banë, u thotë grave, më përgatit një për në thimë, për shku pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ato nuk kanë qenë ato gra, si gratë e sotit për shemë, a, ku shkon të i lip, ato kanë shku u moti, qka të se një mbrojsh të, ku të kotë? Ku të kje dhe? A, ku të të nalosh neve? Edhe të fillojnë të qajnë, për shembol, ku t'i losh fëmijt? Ma, bol ka musliman, kanë shku. Mjaftojnë, nuk kanë qenë prej atyre. Por ndoshta dhe e kanë pase, e Buhajthemi ka qenë i vendosur. Pasi që ka gabu. Edhe niset e përgatisin ato për në udhtim dhe niset. E mbrin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam para mendon në Tebuk. Veçmon fund atje. Po, në Tebuk. Para mendon dhe ki ka pas vështërsi të mëdhaja. Vështërsi se vet ka qenë. Normal vet. Në udhtim. Edhe kur dikush i thot pe Amerit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, është duke ardhë një person. është duke ardhë një person. E shohën. Se një person do më thonë është duke ardhë prej drejtimit të Medines. Pe Amerit sallallahu alaihi wasallam thot, isha Allah qoftë, apo, e thotë kështë dhe më thonë tekstualisht, kun e ba hajtheme. Shpresoj të jetë e bu hajthemja, aj person, që po vinë, është bo pishmon, ka bo taube dhe vjenë. Kur afrohet e bu hajthemja? Edhe, normal dhe më thane, përshëndet për Amerin sallallahu alaihi wasallam dhe ja të regon rastin për Amerin sallallahu alaihi wasallam. I thot, ja Rasulallah, kështu ndodhi me mu. Unë pasi që kësha vendosur që të ri, kur shkova të bafqët e mija atje, gratë më këshim përgatit, më thane, shdo gjatë atje, freskije madhe, por kur mu kujtu, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam çfar vështërsi ka dhe në çfar vapa është e nisur dhe u përballon të gjitha atyve kushteve, thash e Buhajthemia nuk mund ta përjetojë një gjë të tillë dhe u nisa ja Rasulallah.